Me një ceremoni ndryshë organizuar nga bashkia Sarandës në Lulishtë në hyrje të rrugës së flamurit, u vendos busi ish sekretarës amerikane të shtetit Hillary Clinton. Me sëftuarve të ardhur edhe nga Kosova, ishte dhe guvernatori misionit diplomatik për paqe dhe prosperitet, doktor Shefki Hysa, i cili bashkë me kryebashkiaken Floriana Koka zbuluan busin e Hillary Clinton, vepër e skulptorit Idris Balani. Himni shqiptar dhe ai amerikan u bën pjesë të ceremonisë. Nga sot, zonjën Clinton do ta kemi mes nesh si një vepër arti dhe ta bëjmë pjesë të përditshme të qytetarisë së Sarandës, tha kryebashkiakja Koka. Të gjithë së bashku në këtë kuptim jemi autor të kësaj që sot është një tregim qytetarie dhe mirënjohje për shtetin amerikan dhe diplomacinë amerikane. E konsideroj veten të nderuar që më takoi t'i jap lugjides dhe nismës për ta bërë bustin e Hillary Clinton pjesë të parqeve të gjelbër e të hapësirave publike të qytetit tonë. Për doktor Shefky Hysën, Saranda është pjesë e hartës turistike botërore dhe falë kësaj figure që nderohet nga qytetaria e Sarandës. Sot më shumë se kur Saranda është pjesë e hartës turistike botërore, në saj të kësaj figure që merr sot qytetarin e Sarandës. Merr qytetarin artistike të Sarandës dhe është pjesë e agendave artistike të skulptorëve, të artistëve, jo vetëm shqiptar, të Ballkanit, por edhe të botës. Busi ish sekretares amerikane të shtetit Hillary Clinton u vendos në Sarandë në shenjë mirënjohje për kontributin e dhënë për shqiptarët gjatë luftës së Kosovës.